partitë maqedonase janë ankuar për parregullsi lidhur me procesin e votimit në 7 qendra votimi në Kërçov. Komisioni Shtetror i Zgjedhjeve do të vendosë brenda 48 orësh lidhur me ato dhe ankesat të parashtruara nga partitë të tjera. Në Kërçov fitoi kandidati shqiptar për kryetar komune nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim me votat e të gjithë shqiptarëve të komunës dhe të emigrantëve të cilët erdhën posaçërisht për të votuar. Njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Maqedonasit jo vetëm nga Kërçova, por dhe kreu i qeverisë në Shkup vështire pranojnë humbjen në komunën e Kërçovës, qytet në perëndim të Maqedonisë që do të drejtohet nga një shqiptar mbas 70 vjetësh. Dy partitë më të mëdha maqedonase, VMRO-DPMN dhe Lidhja Social-Demokrate, të cilat u bashkuan për rreth një kandidati të vetëm në Kërçov, kanë paraqitur ankesa për parregullsi në disa qendra votimi në këtë qytet, duke synuar kështu vënien në pikpyetje të fitores së Fatmir Deharit për kryetar komune. Përfaqësues të kandidatit maqedonas Blagoja Despotovski dyshojnë se në 7 vend votime në Oslomej, në Zajaz dhe në qytetin e Kërçovës, të gjitha këto me votues shqiptar të jetë votuar në grup apo votimi ashtu quajtur familjar. Numri i votave në këto qendra do të mund të ndikonte rezultatin e zgjedhjeve në Kërçov. Zoti Dehari ka marrë mbi 52% votave, ndërsa kundër kandidati i tij Despotovski 46%. Kryeministri Nikola Gruevski ishte dje në Kërçov, ku prit nga një tur me zemëruar maqedonasish dhe u fishklye. Ai u tha mjeteve të informimit se ishte i revoltuar sa dhe vetë banorët maqedonas të kësaj zone. Ja zgoras bëram gnevot, revoltot ke ujeto. Ndërko që shtoj se qeveria e ti do të vazhdoj të punoj për Kërçovën që të kryoj më shumë vende pune dhe të ndërtoj infrastrukturën rrugore dhe të shtoj investimet. Ndërkohë shqiptarët e kësaj ane mendojnë se partitë maqedonase janë të vendishme se kandidati i tyre nuk fiton dot, por se qëllimi i tyre është të detyrojnë eventualisht edhe një herë emigrantët shqiptarë të vinë për të votuar. Bashkimi Demokratik për Integrim është shprehur i kënaqur me procesin e zgjedhjeve të 24 marsit, ndërsa Partia Demokratike Shqiptare dhe Rilindja Demokratike Kombëtare kanë akuzuar të parën për blerjen e votave. Fillimisht në planin kombëtar ne i gëzohemi fitores që nga Struga deri në Likov. Me thekst të veçantë, fitoria në komunën e Kërçovës. Edhe ky proces zgjedhor fatkeqësisht karakterizohet me shumë parregullsi. Duke filluar nga shlyerja e mirave shqiptarëve votues të Partisë Demokratike Shqiptare nga listat e votuesve, edhe pse posedonin dokumentat e duhura biometrik, e deri te blerja e votave, vjedhja e votave, kërcënimet dhe presionet ndaj nëpunësve të administratës shtetërore që të votojnë për BDI-n. Balotazhi për 42 komuna dhe qytetin e Shkupit pritet të mbahet pas 2 javësh. Partia Demokratike Shqiptare pritet të fitoj Strugën. Një garë interesante pritet të zhvillohet në Gostivar në mes kandidatit të Rilindjes Demokratike Kombëtare edhe Bashkimit Demokratik për Integrim, si dhe në Tetov midis BDI-së e PDSH-s. Votuesit Maqedonas mund të përcaktojnë fitoren e njërit prej kandidatëve shqiptar në këto dy qytete, por tash për tash nuk mund të dihet se çfarë qëndrimi apo interesimi do të kenë ata për të votuar. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.